Pas takimit të përbashkët që patën të hënën përfaqësuesit e katër partive po shqyrtojnë brenda subjekteve të tyre politike propozimet e paraqitura në tavolinën e bisedimeve një ditë më parë. Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë Opozitare të martën ka bërë të ditur se negociata do të vazhdojnë pas konsultave brenda partijake, pa treguar sa ko nevojitet për një gjë të tillë. Dje pati një takim dhe me siguri pas konsultave brenda partijake, bisedat do të vazhdojnë. Por nuk di sakt cilën datë, nuk kam informacione të tilla, tha Marian Shonikolovski, deputeti Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë. Socialdemokratët Maqedonas edhe njëherë kanë bërë thirrje që negociatat të jenë sa më transparente, dhe në këtë kuadër kanë përsëritur qëndrimin e tyre se në negociatat duhet të përfshihet edhe sektori civil. Qëndrimi i Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë që bisedimet të jenë sa më transparente dhe qytetarët të jenë sa më të informuar për bisedimet. Ne nuk kemi asgjë kundër që në bisedimet të përfshihet edhe sektori civil dhe qytetarët, në çfarë do të qoftë cilësie dhe të kontribuojnë për zgjidhjen e krizës, deklaroi Marian Shonikolovski, deputeti Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë. Përfaqësuesit e katër partive politike po diskutojnë për listën e zgjedhjeve dhe reformat në media. Ndryshe nga deputeti i Bashkimit Demokratik për Integrim Artan Grupi, i cili një ditë më parë tha se po bisedohet rreth kushteve të raportimit gjatë procesit zgjedhor, nga Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë sot thanë se po kërkojnë që çështja e mediave të rregullohet në tërësi dhe jo vetëm për periudhën e zgjedhjeve.